Kur'ani, vetë fjala Kur'an, rrjedh nga folja arabe, qara'a që do të thot lexo. Kur'ani i thon një libër i cili lexohet shumë. Dhe është e vërtetë që Zoti xhallashanu këtë emërtim jo të rastishëm pra ja ka dhënë Kur'anit, nga se është libri që mës shumë të lexohet gjatë 24 orëve. Të fillojmë ne sparring nga namazet tona që në mëngjes kur ngritë të falu, për të falu sabahin, në gjithëherë e ledzojna pra rekatet cilat ne i falim për brenda tyre kemë Kur'an. Në gjithë rekatët të namazët ne i ledzojmë surën Fatiha. Nëse i logarisim pra dykun edhe farzët e sunetit, dykun 40 herë e ledzojmë vetëm në namazët surën Fatiha. Pasaj edhe në rekatët e tjera. Pra, liber që ledzohet shumë dhe Ky liber për dhe i sa ledzohet, besimtarët do dobit të kjenë dobi të shumëta, qoftë në aspektin e dijes, po qoftë në aspektin e përkujtimit dhe qësimit të zemrë dhe lëmëturimit e tyre. Pra, besimtari musliman ka obligim që të mësoj atë, një herë të dhe të e tina të praktikoj në jetën e ti. Shukë të Muhammed A.S. ishin të tilë të cilët mërnin nga djetë ajete, nga Kurani, të cilat i mësonin, po ashtu i mësonin dhe përmendësh, dhe pasaj i vendosni në jetin e tyre, saksish punoni me to. Në atë rast, praktikimi ishte më i lejt, nga se mësimi i tyre ishte, fokusit e këmësimi i tyre ishte për ditët saktuar dhe nuk kalonin në pjesën tjetër të ajeteve, pa i përfunduar së praktikuar e ato ajete. Pra, ne, besimtarët muslimon, kem obligim të amësojmë atë dhe të aletzojmë dhe të punojmë atë. Shpërblimit e cilin ne e marim për mes lezimit dhe mësimit të kurant është i veçantë gjdo shkrujnë e Kur'anit ka vjetë se vape. Pra kur thejmë e li flamim, ato nuk janë, nuk është një shkrujnë, por se janë tri shkrujnë, që do në thotë atu do të marim automatikisht të vjetë se vape. Saksisht, se cili njeri i cili sënën të kesh përblime dhe se vape, të më dha nga Zoti ma nushëm, duhet ta ketë fokusin të Kur'ani. ani. Saksisht, të ndaj një pjesë të ditës, ose edhe të natës, që ai do të mirët me lezim të Kur'anit Vërtet, Kurani është i lehtë Kurani është i lehtë të mësohet, qoftë në, në aspektin e leximit, por qoftë në aspektin e tinë përmendsh. Nga përvoja jonë si imam, që viti të të më i që shërbejnë në gjamin, pra të në lagjën ku edhe banoj, kem një përvoja jashtë zakonisht të mirë me në dëndës dhe këtu mund të thejmë se gjitha shtresa, gjitha moshat të cilët kanë ardhë për të mësu Korani, falë zotit madhë të gjithë kanë arritë të mësojmë. Për të e kemë një fmi shumë dvogull, do të tri, katër vjetë, që li ka rritë të, të, të mësoj kurani bile, unë dje, gjerso po bisedoja pra në shpi, vajza i vogël vogull tre vjeqare, po më thëtë bapë, më dëgjem, se si po e thamë, elhamin, edhe kur filloj, gjithë të rëmë po e recitanë, që besa isha kureshtarë të ndëgjoj, se jo që kemi nësitu asu në asë bashkërëta që të jamësojmë, por prezenca e saj gjatë namazit të Taravive dhe përsërit përsëritja e surës Fatiha për Elhamit që e njohim me këtë emër, gjatë kohës e kish që ajo ta mëson shumë lehtë. Pastaj edhe kem deri tek mosha e shtyr, doha të 60, 70, por do të 80 vjeçar të cilët kanë insistuar edhe falë Zotit të Madh kanë arritë të mësojnë Kur'anin pa fije problemi. Pra edhe tash pak para, para Ramazanit, kem pas dohet disa persona cilët po flasë për një mbosh më të shtyrë, se falë zotin me, me të dvejgjlit nuk ka që kemë do një të lashe. Zakonisht të lashe dhjën të ata cilët nuk fillojnë. Zotin në kuranë thë, ne kena bëllë të letë kuranin të amësojmë, pa ka dikur që fillon të amësojmë dhe jo më shumë se tri javë dhe një muj arrinë të përfëndojnë shkërunën të lezimit kuranit dhe pasaj të fillojnë gradualisht, po me lezim të Koranit dhe kështu pra të avancojnë tutje. Kjo është saj përket anës lezimit. Pra lezimit është i letë, po ne duhet të fillojnë të abem hapën e parë.